mor ditën e protestës pikrisht për të parë se pasoje... a vjen njëri. Dhe u pa që këtu ka një pjesëmarrje që te kalon ato detashmentet klasike të politike të partive që vinë. Dhe u mor një vendim për të kërkuar dorëheqjen e qeverisë, qeveri teknike për shkuar në zgjedhje me qeveri teknike. Është kjo është kërkuar herët, por u mor tani për dy arsye sepse tani u kondicionua, ata than nuk do shkëpusin protestën pa u zgjidhur qeveria. Ka dy arsye. Po. Lutem dëgjoj Spartak. Po. E para se s'ka ndodhur kur. Ne ka majoranca ndor, nuk e ka qeveria teknike zgjedhur, me ka flisur. Sa po na tregoni dhe ignorant. Zgjedhjet i kanë në dorë majoranca se bën ligjin. Çfun ka qeverit? Qeveri vë këtë duash ti. Majorancën e ndron dot. Po ju lutem edhe një herë, mos u tallni me pak të kur jam unë. Ata me njerëz. Edhe një herë zotri nderuar se ka qen disa investitura parlamentar, një parlamentin. Nuk zgjedhjet i kanë në dorë, zgjedhjet zotri i kanë në dorë majoranca parlamentare. Qeveria pra, ajo i ka. Qeveria ikën majoranca me të. Ligjin e për majorancë. Po jemi administrimin thonë. Po ligji është. Administrimi kush e bën? Administrimi vjen nga ligji zotëri, e bëj si dua. Kush e bën? Po e bëni sa ju ligjin atë që tani do të rini gjithë jashtë atë. Na të jashtë. Ktu po ka ligji. Ktu ligji është. Flasim për ligjin zotëri. Edhe një herë, mos flisni kot. Flisni për ligjin. Ligji kush do ta bëj? Po ligji do bëj prap. Jo, po e bën majoranca. Po po se le me qeveri e bën majoranca ligjin. Po nuk ka administrimi thon. Nuk ka pa administrim, administrimi është korrelari i ligjit. Administrimi është korrelari i ligjit, procedura e ligjit, çfarë dinë administrimi? Administrimi është ligj. Po lëre. Tu ka një rjet. Edhe është. Opozita ka një gjë në tuaj na thonë një rast se orë dhe ndërkombëtarët. Një rjet. Kriminalët i shpërndarë qark në qark, qytet në qytet, që e një vetën politikisht tek Rilindja dhe tek Edi Rama. Një rjet kriminel vegjel, narkotrafikant, të dënuar, të liruar, e gjithë Malavita. Ky Edi Rama është kushtrimi i Malavitës. Ata e njohin vetën me te. Një, nuk kanë ndonjë të përmasa me parë. Dy, dhe gjojë dhe batoni. Batone, ka me ty për që. Ja kemi, fakt, ky është fakt. Vetë pare në ka thënë opozita. Se kam unë, unë kam vetëm faktet pjesme. Opozita ka thënë në gjithë qarqet qytetit e Shqipërisë, është një 10 skuadrone që veprojnë për hesap të qeverisë. Droga. Vitin e kaluar në tetor, dolën dhe thanë, Sajmir Tahiri me tjertë, vetën 99.98% të drogës e kemi asgjësu, 0.2 kanë ngellë. Që nga jo ditë, po të logarisim vetëm... Preq, se këtu e kemi thërë. Publiku do të qeroj këtë. Qfar garanton qeveria teknike? Pyetja është, qfar garanton se dhe njëla po të ligjën e bërshumisa? Publiku, do vitani, publiku kupton një gjë që këta miliarda nga droga dhe ky rjetë kriminal me impact elektoral, se nuk tani kanë futë zgjedhje, ka qenë dhe më parë, për nuk janë marë shumë me zgjedhjet, qfar punë do bënë zgjedhje? Qfar bënë qeveria teknike?